thot njëri nga të parë tonë, mos u brengos. Nëse e hum, apo e ke hum njëri nga prindrit, mos u brengos. Se ai që ishte më i dashur i Allahut, lindi jetim. Dhe në periudhën e fëmijërisë e humbi edhe nanën e tij. Mos u brengos. Nëse të vdes ndonjë fëmijë, pejgamberi i Allahut i vdiqën të gjithë fëmijët, duke qenë gjallë, përpos Fatimës 6 muaj pas tij. Mos u brengos. Nëse dikush të akuzon nder, pejgamberi i Allahut tash akuzon nderin e tij, në gruan e tij Aishën. Mos u brengos. Nëse je thellu në borxhe, se pejgamberi Allahut vdes i thelluar në borxhe, ku je leku i lutës së tij, ishte hipotekë e ndalur te një çifuti. Mos u brengos. Nëse të ngushtohen çështjet materiale të shtëpisë, se pejgamberi Allahut kaloishin 3 muaj apo 2 muaj dhe nuk u dheste zjarrin shtëpinë e pejgamberit Allahut, jetonin me hurmë dhe ujë. Thot, nëse të shkurorizohet do njona prej vajzëve të tua, mos u brengos. Se kështu pejgamberit Allahut për një ditë di vajzë e shkurorizohet. Mos u brengos nëse dëbosh nga vendi ytë, pa kur një fajë. Se pejgamberi Allahut është dëbu nga menë kja vendi më i dashur i ti. Thot, mos u brengos nëse nuk të respekton dhe nuk të ndëgjon ai që e donë ti fortë. Këse pejgamberi Allahut e përjetoi këtë Ebu Talibi, e ndëgjoj Ebu Gjehlin dhe nuk e ndëgjoj pejgamberin. Nëse nënçmosh, përbuzësh, mos u brengos, se pejgamberi Allahut është ofendu, derisa plehu i devës është hedhë mbi kokën e tij. Mos u brengos nëse ke bojkot nga të qertë, se pejgamberi Allahut 3 vite me radhazi u bojkotua në kampin e Beni Hashim. Nëse ban një derdë dhe një gajle në gjerëmën tonë, mos e ke derdë. Se kështu pejgamberi Allahut jeton të i cili kishte derdën më të madhe që njerëz të pranojnë dinin Allahut. Derisa Allahu i thanë Kurani Kerim, La'allaka bakhi'u nafsaka alla yakunu mu'minin, ti a don me mbyt veten tonë pse ata nuk po bëhen musliman. Nëse të përgënjeshton dikush dhe nuk ta pranon fjalën, mos u brengos. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ai i cili është përgënjeshtuar nga populli i tij. Nëse të dhem dhëmbi, mos u brengos, se pejgamberi i Allahut ju ka thirrë dhëmballët. Pra dole të ndërsh, nëse të akuzon dikush me atë që se posedon, mos u brengos. Se pejgamberi Allahut është akuzuan, është etiketu si falltor, si magjistar dhe i çmendur. E nëse je lodh në ibadet, dije se pejgamberit Allahut ju kanë oj kamët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke bën namaz natë. Megjithatë, pejgamberi Allahut megjithkëtë ishte i lumtur, ishte optimist, nga se e pa gjetë pushimorën e ti, kur i thonë të Bilalit, erihna bihaja Bilal, në banë që të jemi të lumëtur apo të pushojmë në ta, o Bilal, kishtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra atë dhe pejgamberi Allahut, nësi e godit një musibet, kujtone pejgamberin Allahut. Nuk ka një njeri që sprovohet me diçka, vetëm se pejgamberi Allahut është provu me ta. Nuk ekziston sprov dhe në ditën e gjikimit, që njeri mund të sprovohet me ta, e pejgamberi Allahut mos ta ketë shijuan këtë sprov. A dini përse? Për shkak se më të sprovuarit janë më të fortit. Ka thonë pejgamberi Allahut, më të sprovuarit janë pejgamberët. E pejgamberi më i fort ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata që i përngjajsojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm ne kemi një dallim. Cili janë dallimi? Se ne sprovohemi mirë po ankohemi. Kurse pejgamberi Allahut
është provu dhe asë një herë nuk është anku. Nuk shumë një sërija. Se për jamere Allah të është anku, deri sa transmiton Aisha i thotë ja Rasulallah. A ki përjetu dhe një sprovë më të ronë se sa ditën e Uhudit. Thotë boj Aisha. Për jamere Allah të përgjigjet këtë ras dhe nuk është anku. Ka thonë ditën kur e kam shfaq islamin popullit Taifit. Dhe kanë dëbu, e kanë për zonë, e kanë për buzë. E kanë për gjakë, deri sa pejgamberi Allahut ngel i dëbuar me Taifit Mekës. As Taif nuk e pranojnë, as Mekasit nuk e lejojnë. Dhe ven një rasti që pejgamberi Allahut të hakmirët, ven një melek, që thot për jamere Allahot, kur ki melek në tokë nuk ka zbrit vetëm atë dit. Nga qieli 4, me urdhat Allahot, të qenë nën urdhat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jep selam për jamere Allahot dhe i thot, oj dërguri Allahot, Allahu azze o gjell më kalon në disponimin tëndë. Nëse dëshironë, që ti bashkoj këtë dikotra dhe ti përmbysi këtë popull, do të vaj. Qka thot aji cili përjetoj të gjithë sprovët? Qfar mund të thot aji që e bartë të një zemër të qmush me të lartë të madhe? Tha jo, asesi. Ndoshta në të armën, Allahu Azza wa Jalla mundson nga këta të lindin fëmijë që të jenë në dinin Allahut. Optimist për nga meri Allahut edhe kur ish i dëbuar. Optimist për nga meri sallallahu alaihi wasallam kur ish i përbuzë dhe i nënçmuar. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, nuk ka mundësi të bartin këtë dim, vetëm zemrët e mëdhaja. Nuk ka mundësi që të përcjellin gjeneratëve të qera, vetëm ata që ja dojnë të qerve atë që dojnë për vetën e tyre. Allahun e lusmi, që Allahut të naban nga ata të cilët ja dojmë të qerve më të e përsesa atë, të mire më të e përsesa atë që dojmë për vetën tonë. E nëse ne jena në shërbimin e qerve, s'ka dishim, sa Allah falemderues dhe tjetë në shërbimin tonë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk u ankua. Asë nuk luftoj që të përmenet e ty emni ti. A ka emën si për faqin e tokës pas Allahu që përmendit më shumë se emni Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na leke dhikrak. A ka emën apo person që quhet salavat më shumë se sa mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? A ka njeri më i lartë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dunjo dhe në ahiret? A ka shkallë më të lartë që i bët dikujt posë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Me qka arriti këtë? Arriti me përpjekje, sakrificë dhe jo ankim.